Jo, se dhe ekspertë ekonomisë këtej dhe andej kufirit e kanë parë në kënd vështrime të ndryshme këtë paketë, nuk kanë munguar kritika dhe ironit në rjet për këtë vendim të qeverisë, por shumë të tjere kanë përshëndetur. Flasim për 100 milion euro në mbështetje për qytetarët, studentë, pensionistë në Kosovë, punonjës në sektorin publik dhe privat. Por përse një paketë e tillë ngjalli kaq shumë reagim? A e përballon dot buxheti i shtetit në Kosovë këtë shumë? Flasim sot me ekspertin ekonomist Afet Gërxhaliu që bashkohet me ne live nga Prishtina këtë mëngjes. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Kënaqësi që jeni me ne. Kënaqësi është ime. Zoti Gërxhaliu, dua ta nis më njëherë me pyetjen se përse ngjalli kaq shumë reagim kjo paketë ndihmës ekonomike apo siç në Kosovë njihet pako emergjente. Un personalisht besoj se si unë edhe shumë të tjerë do ta kishim pranuar me shumë kënaqësi, por shumë e kanë quajtur këtë shumë 100 euro thjesht lëmosh nga ana e shtetit. Dhe përpara se t'ju pyes ju si ekspert të kësaj fushe, dua të sjell në më vëmendje vetëm reagimin e qytetarëve në Prishtinë fill pas njoftimit për 100 euro ndihmë. Këto janë reklam se me 100 euro një muaj. E nimë dhe të mujë tjera, që me bo? Të kënoqën, po, pak dhe moni, keshën bërëngusën e në, se për një mujë pak që shtanë dhe moni, për një mujë s'ko vlerë dhe moni. Unë e përkëm që në kumë me vendim, në e rritë 30, 40, 50%, ma pensionera dhe moni, a këtë që të kemë. Mirë ka po shikë, po me nënë bili për po, për sa dhe të këtë pak. A me ndoni që është i mjaftu që? Po jo, a marrë shpartë. Jo, marrë shpartë shtratimi e të që shkuve. Në përgjësi, shtrejtimet më ajo, që sa do këtë apet pak mirër. Sa da kam i ftjash? Shteti vitra. Zoti Gërxhaliu, vitër, reklam, po 11 muaj çfarë të bëjmë, është shumë pak 100 euro. Në mendimin tuaj, është pak apo është një vendim populist, si që kanë quajtur? Në rëmë parë duhet të kuptohet të realiteti hidhur i kryuar në botën shqiptare që nuk mund të flitet për procese ekonomike, sociale dhe humanitare pa ngjyrë dhe konotacion politik. Besoj që është një vendim i qelluar, një vendim i vonuar, sepse vërtet që qytetarët e Kosovës meritojnë ndihmë të madhe. Dhe në fund të fundit kjo është një fillim i parë që duhet të besoj do të vazhdohet. Është vërtet që është tupike të mendohet se ky veprim do të jetë një shkop magjik që të zgjidhë problemet sociale të grumbulluara nga e kaluara, por definitivisht është koha kur duhet qytetari i Kosovës ta shijojë dorën e shtetit. Dhe në këtë drejtim, e vërtetë kjo nuk është zgjidhje probleme, është vetëm një zbutje e problemit aktual social në Kosovë dhe besoj që duhet të përshëndetet. Ajo që ka duhet vërtetë të punohet në këtë drejtim është të gjenë një paralizëm, çka do të bëhet në maj dhe si të krijohet një mundësi e një mbështetje më afatgjate, sepse ky është një vendim vetëm për muajin prill dhe prilli në Kosovë shkon shpejt dhe na pret maji. Prandaj besoj që duhet të përshëndetet çdo iniciativë edhe pse do të thotë nuk ka përsosshmëri. Vetë fakti që ke një shkallë të papunësisë afër 25% është hendikepi i parë, vetë fakti që ke një numër të bizneseve që në kuadër të aktivitetet veta kanë informalitet është e dyta, por si do të qoftë besoj që është një infuzion financiar që sa do pak do ta zbusë do të thotë aspektin social në Kosovë, dhe në fund të fundit duhet të analizohet në aspektin psikologjik që në fund të shohë qytetari dorë në shtetit në këtë kohë krize. Duhet të theksuar edhe paktin tjetër që një traditë e tillë nuk është shpikur në Kosovë. Ka shumë vende të rajonit dhe ato evropiane që në kohë pandemie, do të thotë në kohë të pandemisë COVID-19 kanë përdorë modele të tilla për të mbështetur sektorit të caktuara. Austria ka nda, do të thotë mjete të tilla për qytetarët për të shpëtuar gastronominë, Gjermania ka nda një buxhet për të rritur konsumin, prandaj besoj që do të jetë një funksion stabilitetit, por kërkohet vigjilencë, kërkohet analizë dhe duhet të mendohet në aspektin apo të shkurt, apo të mesëm dhe afat gjatë si të ndihmohet qytetari i Kosovës. Ju e përmendët që është një paket vetëm për muajin prill, të paktën e ka dim se mund të ketë dhe një të dytë apo të tretë, por cili është synimi për mesaj, zoti Gërxhaliu, sepse varfëria sigurisht nuk luftohet me 100 euro, as krizat familjare nuk zgjidhen me 100 euro, por a vjen kjo paket sa do pak në ndim në këtë kohë krize çmimesh duhet theksuar që ka prekur si Kosovën ashtu edhe pjesën tjetër të rajonit të Ballkanit, sepse ideja që është propozuar mbrëm nga Oda Afarizmit në Prishtinë është ajo është përndarje së kuponave për blerje të ushqimeve në markete. Pra dukshëm shkon vetëm për të përballuar krizën e çmimeve.
Po, është e vërtet që Kosova po balafaqohet në një situatë, po jotëm Kosova dhe Balkani, inflatore. Për faktin që në janar të vitit 2022, kemi pas në shkallë të inflacionit 7.1% dhe kemi euron si valutë pagësore është shqetësimi parë. Mi pare që është më shqetësus është faktin që në mars të këti viti rezultatet janë që vërtet inflacionit ka rrit një shkallë do të dy cifrorë 10%. Dhe paramendoni nuk kemi lëvizje qoftë në paga në sektorin privat, qoftë në aspektin publik dhe administrativ, prandaj besoj që është një ndim e cila sa do pak do të ngjall shpesh. Mi pa që ka duhet të na shqetësojë është fakti që edhe Kosova, po edhe Shqipëria, po në veçantë Kosova është një shoqëri e mbarur nga importi, to ndima dhe këto para do të jenë të gjykuara para praktikish për të eksportuar, për të importuar mallra dhe krahas importit të mallrave ne do të importojmë edhe inflacion. Atë çka mund të blejnë qytetarët e Kosovës sot me 100 euro nuk do ta blejmë pas 2 ditë me 140 euro, atë çka do ta blejmë me 140 nuk do ta blejmë me 200, prandaj vërtet është një goditje direkte që po godet shtresën e mesme dhe në këtë rrugë besoj ky nuk është një themi një hap që do ta zhvilloj ekonomin apo do ta ul inflacionin, është vetëm një masë ndihmëse dhe besoj që duhet të përshëndetet, por nuk kemi arsye për eufori, nuk kemi arsye do të thotë për vetënasi, duhet punë, angazhim dhe të përdoren metoda më të avancuara të zbatuara në vendet rajon dhe në Evropë që dhe ato të jenë të kombinuara që në të ardhmen të kemi një garancë në dimension afat mesëm dhe afat gjatë më të sigurt. Marim pak anën tjetër, sepse duket sikur në këtë rast është menduar shkurt dhe thjesht, të ndajmë nga 100 euro për të përballuar rritjen e çmimeve, por pse jo të kontrollojmë rritjen e çmimeve, sepse flasim jo vetëm për produktet e shportës që dakord do t'i mbulojmë me këto kupon 100 euro, flasim për rritje të çmimit të naftës, të gazit, sikurse në Kosovë tashmë edhe të energjisë elektrike, apo jo? Në rrën parë duhet të kuptohet që politika zhvillimore edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, po veçanti në Kosovë shumë më tepër kanë qenë të diktuara nga tregtarët sesa nga prodhuesit. Në rrën të dytë kuptohet që kriza është një Eldorado për spekulacione dhe përfitimet më të mëdha i kanë tregtarët. Dhe në vetë faktin që në Kosovë nuk ka një mekanizëm apo një institucion kredibil që e bën monitorim në tregut të çmimeve, vërtet është një dukuri shqetësuese. Mi po dua të besoj që duhet të kuptohet realiteti i hidhur që jemi në kohë krize. Çmimet janë ato që janë, por besoj që masa të tilla një monitorim institucional do të jetë në funksion të zbutjes së këtyre efekteve. Është shqetësuese kur ndëgjon përfaqësues të institucioneve të Kosovës duke u ankuar kinse nuk kanë inspektor të tregut për të monitoruar këto çmime, por besoj që është koha ku duhet të kemi shtet dhe shteti duhet të funksionojë jo vetëm për interesat e partive politike dhe grupeve të caktuara, por për interesat të shtetit mbi të gjitha dhe të qytetarëve, sepse kriza është pasqyra më e mirë e partneritetit publiko-privat, e partneritet me qytetarët dhe e humanitetit dhe solidaritetit në interes qytetarëve pa kalkulime për vota dhe interesat për partive politike. Me njerë pas publikimit, unë e përmenda që në fillim, pas publikimit të pakos, emergjente shtresa që ajo do të prek, pati një reagim, unë e përmenda pati shumë buj, reagim me ironi, kritika në rrjetet sociale, e para që reagoj me njerë ishte opozita, e cila ka kthyer mendjen tek trusi dhe përdorimi i ti në kohë krize. Ju e njini shumë mirë ekonominë e Kosovës. A ka një mundësi tjetër, ajo për rishikimin e buxhetit për këtë vit, që do të mundësonte, sikur se ju e përmendët pak më parë, atë zgjidhjen në afat shkurtër apo edhe në afat mesëm të krizës financiare. Ju si ekspert, çfarë do të sugjeroni? Cila do të ishte ndërhyrja më e mirë në këtë rast edhe përdorimi i trusit sigurisht? Në rrën parë duhet të kuptohet që rishikimi i buxhetit është një mundësi që e ka qeveria e Kosovës dhe besoj që do të jetë në tavolinë për të analizuar. Në rrën të dytë është krijuar një percepcion tek qytetarët e Kosovës se shpëtimi apo dalja nga kjo krizë është shfrytëzimi i trusit pensional. Duhet të kuptohet që Kosova nuk ka ligjin mbi sigurimin shëndetësore, që është ndigjepi më i madh. Në rrën të dytë edhe sot po tërhiqen do të thotë 20 apo 30% të kursimeve nga trusi pensional, do të jenë më pak se afër 40.000 njerëz që do të marrin ndoshta 10 apo 15 apo 20 euro sepse nuk kanë kontribute dhe në këtë drejtim besoj që pajtohemi nuk i bëhet nder Kosovës që qytetarët e Kosovës ta presin një pensionim me varfëri sepse besoj që është mallkimi më i madh. Duhet mendoj opcioni të rreqës së trusit atëherë kur shteti garanton të që ato do të rimbushen. Për ndryshe, një të rreqe pa garantë shteti që do të rimbushet trusi pensionar do të jetë vetëm varfëri dhe do ta varros optimizmin të qytetarëve vjetër. Mi pa që ka duhet të bëjmë është analizohet vërtet përvoja e Kroacisë, analizohet përvoja e Austrisë, analizohet përvoja e Maqedonisë,
ku e kemi një ngrirje të veshës apo edhe të akcizës në produkte strategjike, dhe kemi një periudhë kohore 3 mujore apo 6 mujore ku produktet esenciali do t'jen të liruara, dhe në njëjnë dhe ko duhet të kuptohet të mendohet opcioni që tatimin verën shtuar i paguar për import të produkteve esenciale që u kthehet qytetarve, sepse do të ketë konotacion social, do të ketë konotacion ekonomik, do të ketë konotacion pozitiv buxhetor, po mbi të gjitha do të ketë formalizim të ekonomisë, sepse vërtet gjithë do të bëjnë çmos që të kenë kupona fiskale dhe në bazë të tyre të përjetojnë atë rimbursimin që ju takon. Prandaj duhet vetëm një analizë komparative apo krahasuese, nuk duhet të humbet kohë në shpikjen e ujit të nxehtë dhe këto praktika besoj që duhet të jenë në interes edhe të Kosovës por edhe të Shqipërisë, pse jo. Zoti Gozhaliu, mendoj që një nga pyetjet më të drejta që është bërë gjatë orëve të fundit është çfarë ndodh me të papunat, që ndoshta ka nevojë për atë 100 euroshin shumë më shumë se të punësuarit. Mungon një plan konkret për ta, sepse duket sikur ka një lloj diskriminimi. Marrin 100 euro plus ata me pagat larta dhe jo të papunët, 100 euro punojnë si 100 euro drejtori, si deputeti me pag 1500 euro në punë, edhe punojnë si thjesht marrin 100 euro plus, por në fund të muajit prill i papuni përsëri nuk e ka as këtë 100 euro plus. E keni prekë një temë mjaft interesante dhe vërtet aktuale, por dhe emocionale. Është vërtet që Kosova është ndërtuar një shtet të varfër, njerëz të pasur, dhe shumë njerëz të pasur nuk e kuptojnë hallin e qytetarëve, e tash edhe merret që kanë një pjesë dërmuese të qytetarëve që jetojnë bazuar në raportet Bankës Botërore në një varfëri ekstreme. Prandaj besoj që qeveria duhet të ketë një opsion si ta të ndihmon. Duhet të theksuar se ka pas hapa pozitiv në këtë drejtim, sepse po e shenjë që në vitin 2021 dhe në 2022 nuk ka pas do të thotë investime të mëdha kapitale, një qasje sociale vërtet ka qenë evidente, por e tëra kjo nuk mjafton. Mi po besoj që është koha ku duhet të mendohet më tepër do të thotë çka më tutje. Vetë fakti që jemi në prill, besoj që në qershor shumë kultura pranverore do të llajnë frytet e veta, besoj që do të jetë një hap i parë, por po e them është koha ku duhet të mendohet më tepër në këtë cilat, se për vërtet në Kosovë shumë shpresa se mund të ketë ardhmërime të mirë, vetë fakti që po braktiset Kosova në këtë mënyrë vërtet agresive, shqetësime e madhe, dhe nëse sot i numëroni do të thotë të ri që kërkojnë viza për të ikur nga Kosova shqetësimi më i madh. Prandaj shkoa kur duhet problemet të evitohen sesa të shërohen dhe në këtë temë nëse sot bëjmë për të rit, nëse sot bëjmë për skanorët, nëse sot e përmirësojmë imazhin e Kosovës, besoj që është investim më i mirë që do të kthehet bumerang pozitiv në të ardhmen. Dakor, faleminderit zoti Gozhaliu për këtë analizë që bëhet situatës ekonomike në Kosovë. Do të shohim si do të jenë reagimet edhe në vijim dhe ju falenderoj për kohën tuaj sot. Respekt, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve.